rikthyem sërish në studio. Unë do të vazhdoj edhe pak muhabet me Agimin. Agim, unë e di se ti je gjithë kund. Agimin Belgjik, Agimin Zvicër, Agimin Turqi, Agimin Greqi. Tregom pak, a ke ndonjë vend që preferoj për ushqim, gjithmonë flasim për ushqim. Po, sinqerisht them, pa e harru, do me thonë, ushqime tona tradicionale që bënë të në Kosovë, në Shqipëri, do me thonë, pëlqenë shumë, po shumë, do me thonë, përveç që ka kemi shëtit, ka kemi konsumu me të vërtet ushqime të mira, po përshien ti me kështë që e pëlqenë shumë, shpesh kur shkojmë na bje me shku në Turqi, do me thonë në Istanbul, aty, sinqerisht, shpesh vojmë hajgare, tu hangër jemi, që më thonë, ti hojmë qëto dhe kina me shku me një vend me hangër. Qëtë që, do me thonë, na pëlqenë ato specialitetit, do me thonë, kanë traditë shumë vjeqare dhe i pëlqej shumë. Tash, nga do që shkoj, Ke ndoshtë edhe vende caktume ku shkon. Po. Ka gjana që mund që nuk ndoshtë... Se tash ku shkojmë, dhe me thonë, na prejsin të shamirë, na respektojnë, na qojnë për lokalet ndryshme, restoranet ndryshme. Po. Dhe gjithë punë me vërtet pregaditin ato... Specialitete shumë të mija. Që ju i doni edhe i preferoni. Ne në ndërkohë e bonëm një supë, basi është Ramazan, organizmi e ka humbur atë është hidratu, duhet kompenzohet disi, e shfridzum një sup të franceze. Thjesht sa për ta këty ujin e nevojshëm, ta është besoj se kjo është e gjitha për sot. Ta është mbetën dhe të dvje kua i farët dhe bashku, në më thëmë të aprovoj, po e di që nuk do të zhvenjina, sinqeresht shurë. Në më thëmë e shiova edhe gjatë të në kohës... Dersa ka përgadit zëtër në gjimdini, po. Edhe dhe se ta shërë ajo altu pinajtë, pa di shumë se do të më gjelimi finansush. E, ta shë nëse du shtë më revanshosh, në kësha dashë edhe një asi, mundës ishë pasha syte e mi. Mendoj se edhe sevi pak me refrenin do të asi e pak të japim. Nuk ka problem. Kjo është një kankë që e preferoni. Shumë, Agim, tani, zotrin e Gjvedin, para se të ndajemi, ju atëherë do të nga tregoni se qëfar përgatitëm sonte, për sofrën e iftarit, nëse ka mundësit nga tregosh. Sot kishim një supë franceze, një salatë greke, muskull me sos, boris edhe pomfrit. E tash, qka vlen këtu edhe njerët për sëritet, muskulli zihet para, mëndej niset akti final, duke e pregatit sosin, sosi përbohat, si që e pat prej qep, këpurdha, specat të thata, pak majdonos, sos domatesh, pure domatesh, edhe origano. Origano. Po. Besoj se do të pëlqeni. Unë e di se dhe shikuesit, nëse e provojnë të abajnë kësë specialitet, unë e di se do të pëlqeni. Ne do të përshëndetemi me juve. Falim derit.
gjithashtu ju përshëndes dhe ju dëshiroj iftar të këndshëm. Patjetër. Ndërsa me juve shikues të nderuar, nuk përshëndetemi, pasi që pasi tre tezani kthehemi sërish në studio për ta për të ngrënë iftar, po, për ta qenë iftar dhe për ta shiu këtë specialitet të cilin na i solli sonte zotri Nexhmedini. Është një specialitet të cilin besoj, po, e nderoj Agimi, po më nderoj dhe mua. Zoti shpërblen, faleminderit shumë, të lumshin dur, po dhe neve se edhe na pak na përzi, inshallah. Faleminderit për ndihmën. Pra shifemi pasi tretë zonë.